45 vjet punë arsim e bëri të jetë personalitet i njohur për komunitetin e tij lokal e Mgjër. Megjithatë, ishte bashkëluftëtar me nxënësit e tij, tash heronj, ndërsa edhe mësimdhënës i fëmijëve të heronjve. Tash në kohë pensioni vazhdon me pasionin e tij. Mësimdhënësi i Zet Krivanjeva nga Kaçaniku i është gëzuar pensionit meritor. Koha e kishte sfiduar, megjithatë thot se e ka një pasuri të pazëvendësueshme, nxënësit e tij, të cilët arritën ngritje profesionale dhe disa nga ata e fituan pavdekësinë. Ajo më e vlefshme, po për mua më e dhimbshme ka qenë që disa ishin nxënësit e mi që ishin bashkë në luftë me ta, me të vërtetë dhanë edhe jetën për këtë liri të Kosovës. Është klasi e veçantë kur ta pash sot fëmijën e dëshmorit, kam rri me të pritë aty në një zyre apo në një resort punës ku ka deportu, ka kry fakultetën dhe të drejtohet, të pretë ashtu, kanë shumë ashtu me klasi edhe të kryin punë. Ka momente të cilat mbetën në kujtesë. Njëri nga ato gjatë një vizite në Gjermani me nxënës të familjeve të dëshmorëve, ndërsa rastisi t'i dhuroja një eurodeputete e dhuratë artizanale në shej respekti për sensibilizimin e çështjes së Kosovës, thot Krivanjeva. I tham përkësysit djali i Kemalit Luli, tham përkëseja këtë shkakun shkru. Në shej respekti zonjës Sibel për ngritjen e zërit në Parlamentin Evropian për çështjet e Kosovës. Edhe kur ja ka përkthyaj, ajo tani më përqafojmë për shëndetje dhe tha nuk do ta mbajnë në zyrën teme këtu në Gjermani këtë punim, po do ta çojnë në zyrën e Parlamentit Evropian në Bruksel. Kujtimet për shokët e idealit dhe fëmijët e tyre ishin nxënës të mi dhe punimet artizanale, tash kur kam kohë më shumë, ma pasurojnë mozaikun e përjetimit të lirisë me familjen time në vend dhe mërgat, thot mësimdhënësi i Zet Krivanjeva nga Kaçaniku.